Por dhe në një panoramim situatës për para, se të njësi zyrtarisht protesta e parashikuar për në orën 11:00, po shkojmë qartë më qartë për të parë se sa persona, ndoshta jo eksaktësisht me shifra, po për të parë se si është situata me ata protestues që janë nisur nga qarqet ndryshme, nga qytetet ndryshme për të mbritur në Tiranë. Klodi, përshëndetje. Mëngjesi, Sita, edhe nga Durrësi, janë nisur që prej orës 8 mëngjesit 20 autobus dhe furgona, si dhe një numër shumë i madh automjetesh të vogla që janë drejtuar Tiranës për protestën e orës 11. Organizatorët e Partisë Demokratike kanë bërë me dije se në nivel qark ku janë 9100 protestues të grupit seksioneve të cilët nisen drejt Tiranës nga ora 8 deri në orën 9. Unë kam kontaktuar ndërkohë edhe me protestuesit të cilët janë nisur prej orës 8 dhe më kanë thënë që gjatë rrugës në autostradën Durrës-Tiranë nuk kanë patur vështirësi as në trafik dhe as nga policia qarkullimit rrugor. Kemi qenë në disa pika mëngjesin e sotëm ku bë edhe nisja e protestuesve, kanë qenë 4 pika të organizuara nga Partia Demokratike për autobusët dhe furgonët. Konkretisht për para selisë Partisë Demokratike, tek stacioni trenit, në qendër të Durrësit tek Muzeu të Shmorve, dhe një pikë tjetër ka qenë në zonën e Ishkënerës ku janë nisur protestues drejt Tiranës. Kërkesat e tyre kanë qenë politike, por edhe ekonomike. Ndër kërkesat ekonomike ka qenë ajo kundër varfërisë, për ulljen e varfërisë, rritjen e pagave, të pensioneve, ndërsa si kërkesë politike ka qenë dorëheqja e kryeministrit Edi Rama. Gjithsesi deri tani situata ka qenë e qetë, nuk ka patur asnjë lloj problematike, nisur edhe nga fakti që nga Durrësi është një numër shumë i madh i protestuesve që nisen edhe për efekt të afërsisë që kemi me kryeqytetin. Faleminderit Klodi për informacionin. Ndërkohë theksova edhe pak